kanë kaluar shumë mote që prej vitit të largët 1825. Shtëpia shtende këtu, në qytetin e Shkodrës, me gjurmët e saj e historitë e heshtura me zgurve. Ata janë dëshmitarët e fundit që mbajnë mend hapat e shpeshta të djaloshit Pashkovasa. Ata dhe gjithë kjo shtëpi e rëndë që tregon pozitën e fisme të familjes. Në guidën e Bashkisë së Shkodrës, që reklamon turizmin në këtë qytet, dallohet vetëm një fotografi e vogël, disa radhë, grimca për Pashkovasën. E sigurt mos mjaftonte kjo, diku në një nga lulishtet e qytetit është edhe më rënqese gjendja e bustit të tij. Vërtet kaq meritonte Pashkovasa? A i njojnë këta zyrtar figurën e ti, kontributin, veprat e gjithçka la pas? A janë dalur ndonjëherë për të kuptuar shpirtin dhe pasionin që ndoqi përgjatë gjithë jetës e që e lidhi pandar me vendin am, me Shqiprinë, me këtë tokë që sot me sa duket ka zgjedhur të vrasë një pjesë të historisë së tij? Pashkovasa nuk është një patriot i zakonshëm, por një ndër ideologët kryesorë të rilindjes kombëtare. Ai është historian, publicist, gjuhëtar, një njeri me vizion të jashtëzakonshëm. Sado është folur e shkruar për Pashkovasën, kjo nuk ka qenë kurrë mjaftueshme për të plotësuar tërësisht profilin e tij. Ndoshta sepse Pashkovasa, ashtu si veprat që ka lënë pas, përfaqëson një botë të pafundme, e cila sa herë ta prekësh e lexosh, do të të mahnisë e do të bëj të kuptosh gjithmonë diçka të re. Shqipni, e mjera Shqipni, kusht ka qit me kryni? E ke pas qen një zonjë ran, burat e dheu të thirshin nan. Ke pas shumë të mira e shumë begati, me vajzat të bukra me djemtri. Shumë kush e një prej këtyre vargjeve, që drithërojnë edhe sot këdo që i dëgjon, por ato si janë vërse një piesë e gjurëve të ti, ka që të forta e të lidhura me fatin e Shqipërisë e Shqiptarve. Pashkovasa, apo Vaso Pashkodrani, bënte pjesë të ai grup figurash që jetën ja kushtuan letrave dhe mbi të gjitha ndër kombëtarizimit dhe njohjes së çështjes kombëtare. Në fakt, Pashkovasa është një personalitet shumë i madh, i atij shekullit të madh, siç e konsideron dhe Çabej shekullin e romantizmit, bashkë me shekullin e humanizmit në Europë. Por për fat, ne kemi aq personalitete të mëdhej, saqë është e vështirë t'i rrokësh të gjithë në një bisedë. Por nëse më pyesni për Pashkovasën, Pashkovasa është vërtet një nga më të mëdhejt e të mëdhejve. E them kështu me bindje të plotë. Sepse është vepra e tij, është personaliteti, është rrugtimi i tij si personalitet, janë shumë e shumë gjëra për cilat po flasi çik më holl. Por Pashkovasa vërtet lindi në Shkodër. Por Shkodra i dha sigurisht genin, i dha shumë gjëra. Por i dha dhe atë që është një moment shumë i rëndësishëm në jetën e tij, kontaktin me Europën. E ky kontakt nisi që me punësimin e tij në vitin 1847 si sekretar në konsulatën britanike në Shkodër. Këtu thuhet se plotësoi e forcoi më tej kulturën dhe dijet e tij në fusha të ndryshme që i përkisnin jo thjesht letërsisë, por edhe ekonomisë e të drejtës ndërkombëtare. Me shumë gjasa kjo është periudha kur ra në kontakt edhe me një grup emigrantësh italian të larguar për arsye politike nga vendi i tyre. Në Itali, në vitin 1848, nis ajo që njihet si lufta e parë për pavarësinë e vendit ndaj pushtuesve austriak. Një vit më pas, në luftimet e ashpra të zhvilluara në Venecia, James, si oficer në mbrojtjen e qytetit ball austriakëve, edhe Pashkovasën, çka do t'i kushtoj jo pak. Por në moshë të ri fare ai mërgon dhe shkon dhe përfshihet në një luftë liridore. Shumë liridashtes të popullit italian, të gadishullit Apenin, dhe fiton edhe grade, shumë të lartë atje, por
përballohet me shumë sfida, me shumë pengesa. Çfarë e deziluzionon një farmacet, poetin e ardhshëm, ideologun e ardhshëm të 80-vet. Dëbohet paradoksalisht nga Italia, jo pak si dhunshëm, dhe shkruan, me të vendosur në Istanbul si emigrant i thjesht, shkruan dhe botojnë një vepër shumë interesante, burgimin, 1850-ën. Ky libër i parë i Pashkovasës flet pikërisht për betejat e ashpra ndaj austriakëve, ripushtimin e Venecias dhe detyrimin me dhunë që të largohej nga Italia për në Turqi. Ktu nisin sfidat e vërteta që do të shënjonin pashmangshmërisht vendimet e tij të mëpasshme. Jeta e tij nuk është e lehtë. Përkundrazi, ajo miklohet mes vështirësive e tragjedive të mëdha e suksesit në rangjet më të larta politike. Për një periudhë të caktuar u detyrua të jetonte në mjerim të plot, por po kaq shpejt u ringrit për të lënë pas një numër të jashtëzakonshëm veprash. E vetëm kaq, sepse një ndër pikat e tij më të forta është fakti se gjithçka ka shkruar i ka mbjetuar në mënyrë impresionuese kohës. Fillimisht Pashkovasa u detyrua të flinte në varrezat e armenëve në qytetin e Stambollit. I zhytur në varfëri e pamundësi, ai jetoi në këtë mënyrë derisa gjeti një punë të thjeshtë në një shoqëri tramvajesh. Pas aplikimesh të shumta, në 1850-ën arriti të punësohet në Ministrinë e Jashtme të Perandorisë Osmane dhe pak më pas u dërgua nga autoritetet e kohës në Londër si punonjës i ambasadës në këtë vend. Në këto vite, sipas dokumentave, ai ishte një njeri afërt edhe me Bib Dodën, prisin e mirëditës, por nga krau tjetër shërbeu edhe si përkthyes në shërbim të administratës lokale osmane në Shkodër. Po flasim për një personalitet që fliste deri 8 gjuhë. Megjithatë, për tej karrierës, objektivat e tij ishin të tjera. E lidheshin qartësisht me çështjen kombëtare. Në vitin 1862, vërehet se Pashkovasa, së bashku me patriosi Sefiu Bani, apo abatin e Mirditës, Gaspar Krasniqi, organizon një kryengritje anti-osmane në Mirdit, e cila, pavarësisht se dështoi, dha një mesazh të qartë për atë që do të vinte më pas. Pashkovasa njohë si politikan, a njohë si shkrimtar, a njohë si ekonomist, idealist, apëta një në rilinset e shuar. Në tuta që do hinë parantes, të thëmë të gjithë të rilinsa kanë qenë idealist. Pse kanë qenë idealist? Ka shi interesave të dhëtë, kanë përashtu interesat e tyra personale. Dhe janë pasiruar në disa veprimtari. Eksperiencat e ti do të vijojnë si i dërguar i portës e lartë në Bosnjë dhe Erzegovinë, çka do ta pasqyroi edhe në një botim tjetër në gjuhën frënge. Jeta e Pashkovasës do të ishte e tillë. Ai shpesh diti të përdorte çatin e Perandorisë Osmane për të punuar fort dhe zgjuar në dobitë e Shqipërisë. Sa më shumë ai fuqizohej brenda sistemit të kohës, aq më shumë përfshihej në lëvizjet dhe organizimet e ndryshme. Një vëmendje të veçantë Pashkovasa ja kushtoi alfabetit, gramatikës dhe shkrimit të gjuhës shqipe. Edhe pse shumica ndërmuese të veprave të tij ai solli në gjuhë të huaj, kjo kishte një arsye thelbësore. Ai kërkoi që jo vetëm të shërbente shoqërisë shqiptare të kohës, por të arrinte mbi të gjitha mediatizimin dhe njohjen e kësaj çështje në arenën ndërkombëtare. Teksa emërohet në një post të lartë politik në Halep të Sirisë në 1867-ën, njëkohësisht Pashkovasa bëhet pjesë e diskutimeve të rëndësishme të organizuara për përzgjedhjen e një alfabeti të gjuhës shqipe. Tashti të umlet të 1867 në të paraqiten 4 variante. Variante e alfabetit arab, latin, alfabetet veçanta dhe grek. Të gjithë kishit përfaqësuesit e vetë. Kupton? Se cili prodhe idenë. Me këtë ide tashti, me këto variante që diskutuan të dhënë e përsit e njërit e tjetët, se cili nga këta autor kanë vazhdu në vitin 1869, 70-ën, 71-ën, 72-ën, me gjitha te, në pranverën e vitit 1879, umlodh komisioni për hartimin e alfabetit të njësuar të gjuhës shqipe i kryesuar nga Sami Frashi. Komisioni mbledhur pas përcaktimit të Komitetit të Stambollit, ku bënte pjesë edhe Pashkovasa, pranoi në 1879-ën alfabetin e paraqitur nga Sami Frashri, që bazohej në parimin një tingull me një shkronjë
dhe një shkronjë për një tingull. Alfabeti i Stambolit, si shnjihej, u mbështet në alfabetin latin, duke u plotësuar me disa shkronja të veçanta. Në çdo rast fakte tregojnë se Pashkovasa nuk ishte i thari këtij alfabeti, e kjo sigurisht e kishte një arsye. Ai kërkonte me insistim që të përqafohesh alfabeti i tij. Se alfabeti i tij ishte, si më thonë, alfabet evropian. Ishte alfabeti latin, që e njifte gjithë Europa këtë alfabet. Edhe mund zbatohesh në çdo vepër. Pra, të hujt mund të njihen shumë lehtë me historinë e popullit tonë, ashtu siç njihemi ne me historinë e popullit tjerë. Kurse me alfabetin e Istanbulit, u duhet kishte duhet me pas dy shtypshonja ka kanë gjithsej. Për të shtypur librat, e me dy shtypshonja ku ne vendi ynë ishte kushtuar si mund gjallërohet lëvizja jonë patriotike. Miratimi i alfabetit të Istanbulit nuk do të jepte një zgjidhje përfundimtare për këtë çështje, çka detyroi patriotët që kaosin të përpiqeshin ta zgjidhnin në Kongresin e Manastirit në 1908. Edhe pse u angazhua plotësisht në debatet për alfabetin, ashtu siç në detyrimet e tij, si në punësi lart i Perandorisë Osmane, Pashkovasa nuk la pas në asnjë moment edhe publikime të ndryshme. Në 1872, ai solli në frëngjisht veprën Vështrim historik mbi Malin e Zi, sipas traditave të Shqipërisë. Një vit më pas, publikon këtë herë në italisht për mbledhjen e poezive të titulluar Trëndafila dhe Gjëmba, që u pasua nga vepra tjetër, Alfabeti Latin, i zbatuar në gjuhën shqipe. Emrimin e 1877-ën si këshilltar në vilajetin e Kosovës nuk e joshi për një jetë më komode e të qetë, por përkundrazi i dha mundësinë të shfrytëzonte pushtetin e tij për të mbështetur dhe qenë një ndër organizatorët kryesor të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ai ka qenë në postën e këshilltarit valjut të Kosovës. Dhe me sa duket, jo rastësisht ka shku në atë post dhe pikërisht në këtë kohë. Kur Shqipëria zgjente, kur rreziku ishte shumë imediat, kur mendoi si do përballohej kjo, ky me një vizion shumë të qartë erdhi atë. Ka pas një mendim që si vali i Kosovës të shkonte Ismail Qemali. Kjo nuk është realizuar, me sa duket, pallati nuk i ka pas fort besë. Me që kjo nuk e realizua, pra një valjut, nuk e di nga ka qenë kjo, po me sa duket ka qenë mjafti moderuar, u dërgu Pashkovasa si këshiltare ti. Këshiltare ishte maj masë se zëvëndzë valju. Mëndësin dhe vizionin e ti, Pashkovasa e pati shprehur që në marsin e vitit 1878, në promemorien apo parashtresën që i paraqiti ambasadorit britanik në Stambol. Dokumenti programatik, që deri më sot ka mbetur pak i njohur, ka në qendër çështjen shqiptare, që sipas tij mund të zgjidhej vetëm përmes sigurimit të autonomisë politike, administrative të trevave ku jetonin shqiptarët. Ai shtroi që lini çështja shqiptare. Me këtë çështje do përplaset me interesa ballkanike evropiane. Dhe fuqitë e mëdha do merren me këtë çështje. Kërkoj trajtimin e vilajeteve, e këtyne sanxhaqeve me popullësi shqiptare dhe arritja e një regjimi autonom. Këto popullësi shqiptare, historikisht autoktone, nuk durojnë ma të jenë në nësënimin e sultanit. Dhe ashtu si popullësit e tjera, balkanike, duhen edhe ata të shkuten nga Turqia. Në qovë se ata të shkuten, atëherë dhe ata shqiptarët kanë të drejtën të shkputet. Ky është boshti ku mbështetej dokumenti i Pashkovasës, të cilin ai ia bëri të ditur diplomacisë europiane. Për fat të keq, shpesh kjo promemorie, që përfshin edhe hartën ku banonin shqiptarët, zbehet. Autorësia i vjet në dyshim, apo më keq, Pashkovasa paraqitet si një dorëzues i thjesht, çka nuk është e vërtetë. Mbi të gjitha ky dokument i rëndësishëm nuk ka zënë kur vendin që i takon në studimet e mëvonshme kushtuar historisë së lidhjes së Prizrenit. Pavarësisht se në këtë organizim kombëtar të qershorit
1878, ai qëndronte në themel të ti. Kjo ngjarje padyshim përbën një nga momentet më kulmore që shënuan një kthes në historinë e lëvizjes kombëtare, duke treguar se shqiptarët refuzonin të zhdukeshin në qetësi. Në një periudhë të vështirë, kur Shqipëria e shqiptarët i përngjanin më shumë një plaçke për të shqyer sesa një vendi normal që duhet të gëzonte edhe të drejtat e tij, Pashkovasa sjell vargjet më të famshme. Në fakt, ato nuk janë një krijim i thjesht, por një krithëm dhimbje e mbi të gjitha mbijetese. O sot Shqipëri, om tu si je, o si kur lisi. Pashkovasa është autori që shënjoi fillimin e rilindjes kombëtare nga pikpamja letrare, përmes një lloj letërsie të kushtrimit, çka e shprehu në këto vargje të tij të famshme. Ende edhe sot, titulli i poezisë nuk dihet me saktësi, sa kohë ajo nuk është publikuar kurrë drejt për drejt nga një dorëshkrim i autorit, por gjithmonë nga botime të dyta. I pari që e solli ishte një albanolog çek, ndërsa një variant i dytë, pa ndonjë ndryshim të madh, u zbulua në një letër këmbim mes Sami Frashrit dhe Jeronim Deradës. Ka pikpamje letrare është shumë e fortë sepse është ndërtuar e gjitha mbi atë tezën, e gjitha ndërtuar në dy pjesë, pjesa e parë Shqipëria siç ka qenë, pjesa e dytë Shqipëria siç duhet ishte. E gjithë poezia është edhe brenda vetes ndërtuar fort mbi atë tezën midis këtyre dy periudhave. Nga pikpamja prozodike, një poezi shumë e fortë nga pikpamja e toneve, dhe prozodisë është një lloj marshi, po themi luftarak, dhe është një poezi e ndërtuar mbi tonet e legjake nga njëra anë dhe tonet e kushtrimit nga ana tjetër. Shqiptar, ndër vllazën jeni tu vra, kret jeni coptu, jeni shpërnda, ca thon kena fe, ca thon kena din, njeni jam turk, tjetri latin, do quhen grek, shkjeti sa tjerë, o jeni vëlezër të gjithë mërë të mjerë. Këto vargje shpesh është e vështirë të ndash, mes të djeshmes dhe të sotmes. Nuk duhet arruar gjendja në të cilin ndodhej Shqipëria, në atë periudhë të errët e të frikshme, sa i tokon fatit të saj. Ndaj, o moj Shqipni, u kthye në një manifest që u dhoqi rilindjen kombëtare, dëshirën për të mbjetuar, për të ruajtur identitetin e kundështuar vendimet e një pasnjëshme që merreshin në dëm të Shqipërisë. Ajo shërbeu si një thirrje për bashkim, duke hedhur më njan çdo lloj ndasie e përplasje, e duke vënë në qendër të qenit shqiptar. Do desha të theksoj edhe një moment që në fakt i takon së shkuarës, kur vepra e tij edhe është keq interpretuar. Ka pasur raste, sidomos ato vargjet e famshme të tij, që do të mund na i kishin situatën që jemi ne, në kontekstin tonë kombëtar, do të na i kishin zili ndoshta edhe më të mëdhej të botës. Që feja shqiptarit është shqiptaria. Ai absolutisht me këtë ka ngritur, si thush, në kurt faktin që ne na bashkon gjakun, na bashkon gjuha, na bashkon qen identiteti ynë kombëtar. Pa më huar asgjë, pa hedhur poshtë as, pa hedhur as edhe një cikl të vogël tek ato të tjerat institucionet e fesë. Dhe nështa është një nga pararendësit e mëdhej të ati njërë kuptimi që ne sot kemi. Të asaj harmonie, të ati dialogu nërfetar, për cilin kanë shkruar edhe të tjerë shkrimtarë. Në 1879, Pashkovasa shkruan Shqipnia e Shqiptarët, botuar në alfabetaren e gjuhës Shqip. Së bashku, me poezin O moj Shqipni, këto mbeten veprat e vetme të botuara prej tij në gjuhën e mëmës. Por nëse dikush do të pyes, pse Pashkovasa ka shkruar kaq pak në Shqip? Përgjigja është shumë e thjeshtë. Mendoj për disa arsye. Arsyeja e parë ka të bëjë me faktin që është një autor që jep
pjesë më të madhe të kohës të jetës vetë ka kaluar jashtë Shqipërisë. Së dyti, duke pasur parasysh faktin që Shqipëri ishte e pamundur të botohej në Shqip për arsye të rrethanave historike brenda perandorisë otomane, dhe së treti mendoj për arsye që lidhen me ideologjinë e lindjes kombëtare, në cilën praktikisht një pjesë e madhe e elementëve që lidhen me identitetin kombëtar shqiptar, përveç se i duheshin bërë të njohura shqiptarëve, duheshin bërë të njohura edhe aty ku merreshin vendimet për Shqipërinë. Dhe për këtë arsye ndoshta jo shumë vepra letrare, por vepra kryesisht vepra historike apo diplomatike e këtij autori është një vepër që u shkruan gjuhë huaj. Do doja të thosha që ai ndoshta është ndër të paktit shkrimtar të rilindjes së kombëtarit romantizmit shqiptar që hodhi, të themi, kaq ura komunikimi me botën e madhe të qytetërume. Tre janë qendrat ku ai boton veprat e tij: Stambolli, Londra, Parisi. Janë tre metropole kozmopolite. Ai nuk i boton pra as në periferi, po zgjedh ato vende ku ato mund të kenë ushtimin më të madhe për t'i shërbyer dhe nga pikpamja diplomatike vendit të tij. Padyshim vepra e tij madhore është e vërteta mbi Shqipërinë e shqiptarët. Për të kuptuar vizionin e Pashkovasës, duhen analizuar disa ndërthënjet që ai përcjell. Për fat keq, deri më sot kjo vepër nuk është vlerësuar ashtu siç duhet. Roli i Pashkovasës shpesh duket sikur është kërkuar të minimizohet. Kjo vepër e botuar në Stamboll në 1879 u pasua nga publikimi në Berlin përmes përkthimit në gjermanisht, në Paris në gjuhën frënge e sigurisht edhe në Londër në anglisht. E vërteta mbi Shqipërinë dhe shqiptarët ju sot lexuesve gjithashtu në turqisht e deri në arabisht, duke të reguar në këtë mënyrë jehonën dhe peshën e saj. Në gjuhën Shqipa ajo erdi vetëm në vitet 30 përmes përkthimit të Medi Frashrit. Brëndësia e kësaj vepre trajton element historik që lidhen me kombin shqiptar, identitetin, rënjët, traditat e deri vizionin e ti për të ardhmen e vendit. Ajo përkthy në shumë gjuhë dhe u qyt bile libër nërkombëtar. Librin e tij e kishin tavolinë në gjitha kancelaritë evropiane. Ka më fjalë për këtë Ballkanit. Mi bazën e këtyne, diplomatë tuaj kanë ba mi bazën e librit edhe ca skica për mledhse për shefat e tyre. Kjo përkëthy në disa ju. Dhe u përkëthy shumë shpejt dhe e nërkomtarizoj që eshin shqiptarë. Duke u hedhur vetëm te kontributi i Pashkovasës dhe puna e tij e gjatë dhe e përkushtuar në raport me kombin, shpesh harrohet edhe jeta e tij personale. Ajo ishte e mbushur me tragjedi të mëdha, me lotë dhimbje që me sa duket nuk ja zbehën dëshirën për të ecur përpara. Ai u martua 3 herë, pati shumë fëmijë, shumica e të cilëve i vdiqën nga probleme të ndryshme shëndetësore. Jeta e Pashkovasës njohë vuajtjen e mjerimin, por edhe suksesin që kapi maksimumin me emrimin e ti në vitin 1883, në pozicionin më të rëndësishëm dhe nga porta e lartë si guvernator i Libanit. Në Beruta ju prit me nderimet të mëdha. Karriera e ti e gjatë dhe e sukseshme nuk ishte kaluar pa u vënë re, anëkënd perandorisë. Një pun të shkëlqyer bëri Pashkovasa edhe në Liban. Janë të njohura reformat dhe investimet e tij. Megjithatë, ai nuk la kurrë pas dore mbështetjen dhe vëmendjen për çështjen kombëtare. E kjo dëshmohet nga mjaft dokumenta të kohës, të cilat zbulojnë edhe këtë pjesë mjaft interesante të jetës së tij. Si guvernator i Libanit, Pashkovasa kujtohet për korrektësinë dhe vullnetin e tij për të reformuar këtë pjesë të perandorisë, në të cilën ai do të qeveriste për më shumë se 10 vite. Nga studimet dhe kërkimet e profesorit të nderuar Vebi Bala, tregohet se guvernatori shqiptar ndërmori iniciativa të çmuara, duke krijuar një ekuilibër mes elementëve fetar e atyre krahinor. Pushteti, ndryshe nga ç'ndos sot, nuk e ndryshoi karakterin e tij. Pashkovasa vazhdoi të mbështeste politikisht e financiarisht lëvizjen kombëtare, dhe jo vetëm. Në 1887, në Londër, botohet një tjetër vepër e tij, që titullohej Gramatika Shqipe, për ata që duan të mësojnë këtë gjuhë
pandimën e një mësuesi. Ndërsa në 1890-ën, në frëngjisht, publikuar në Paris, vjen romani i famshëm Bardha e Temalit. Janë dy vepra, pra është vepra Bardha e Temalit, romani Bardha e Temalit, është shkruar shumë pak përpara se të vdiste, e botuar në frëngjisht, dhe Roza e Spinë, ose Trëndafila dhe Gjemba, vëllimi i tij me poezi, shkruar në italisht më herët. Janë dy vëllime, dy pjesë letrare, të cilat në fakt do të na lëvizni një farë mënyre edhe e kufit gjinor, ose shfaqen për herë të partë disa gjinive në letërsin Shqipe, si që është rasti i Bardhës Temalit, të cila është një vepër që po ta marrim atë ndonse e shkruar në gjuhë huaj, por e shkruar nga një autor shqiptar, do të konsideroj romani i parë me temë shqiptare, do të na lëvizte kujtja më poshtë, po themi gjininë e romanit të shfaqur në letërsinë e shqiptarëve. Bardha e Temalit është një roman i bazuar në një histori të vërtetë, ku vjen zbuluar jo thjesht ndjenja e dashurisë, por edhe imponimi, zakonet e vjetra, atmosfera sociale, përplasjet, intrigat, paragjykimet. Autori mshon me ngulm emancipimit të gruas, forcimit të rolit të saj, shka i e veprës një karakter të dyfisht, social dhe zakonor. Dhe ajo Bardha e Temalit, si që ka titull në skenat jetës shqiptare, të kujton si motrat e saj, zonjën Bavari, jo vetëm që të kujton teknikat e praktikat e skotit e romancierve të romantizmit në Europë, të Manzonit, të Hygojt e tjere tjere, por të kujton edhe këto si motrat e saj, Ana Karenine, atë kukullin Noren e Ibsenit, e të tjera të tjera. Shikoni çfarë vizionesh kishte ky personalitet, që me shpirtin e tij të madh, me mendjen e tij të holl, hapi të tilla horizonte që për fat keq shqiptarëve ju erdhën pak vonë, nuk u lexu veprat e tij. Breza breza studentësh, breza breza shkollarësh tek ne nuk e njohën mirë këtë autor, për fat keq. Këto vepra kanë qarkulluar shumë vonë në gjuhën shqipe, duke patur një diferencë nga 50 deri 100 vite nga koha e botimit për herë të parë nga Pashko Vasa. Ato janë përkthyer vetëm fal punës pasionante e profesionale të profesorit Ymer Jaka në Kosovë dhe në Shqipëri nga një tjetër intelektual e përkthyes i shquar, Sotir Caci. Në 29 qershor të vitit 1892, Pashko Vasa mbyll syt për jetë. Ai përcillet në banesën e fundit nga mira pjesëmarrës, mes të cilëve edhe një mik i veçantë, valiu i Beirutit, Ismail Qemali, por edhe shumë patriot të tjerë. Kur flasim për Pashko Vasën, për mbledhja e të gjithë veprimtarisë së tij, botimet e shumta, kontributi politik e social, është vështirë i tregueshëm. Ai ishte i gjithanshëm, një njeri që nuk dinte të ndalej e që pati sukses në çdo fushë ku hodhi hapat e rënd e që lan kaq shumë gjurmë pas. Unë do dëshiroja që të kishte më shumë studime, të kishte angazhime serioze nga akademia, të kishte angazhime serioze nga qendra studimeve në Tiranë, albanologjike që saja. Kishte studime serioze, ne kemi mbajtur disa konferenca, nuk jemi pa gjë, por nuk mjafton. Guvernatori i përgjithshëm i Libanit u pre në Beirut, deri ditën kur eshtrat e tij u tërhoqën në vendin am, në vitin 1978, në Shqipërinë që e deshi aq shumë, e të cilës i dha gjithçka. Pashko Vasa u varros me nderime të mëdha, në varrezat e dëshmorëve në Shkodër, ku prehet ende dhe sot, me spaqjes së prishur nga makinat e shumta që i kalojnë në krah, me plurin mbytës që ngrihet anemban, kaosin e plerat që kanë rrethuar si armiq të rinj të kohëve moderne, figurat e historisë që flenë në këtë vend. Kush nuk e do Pashko Vasën dhe kujtimin e tij? Pashko Vasa i ka lënë shqiptarëve këtë pasuritë pamat, këtë pafundësi veprash, mendimesh, studimesh, që shpesh janë lënë në hije. Por kjo është vetëm një ran, sepse ka një tjetër edhe më të dhimbshme, e që përfaqësohet nga një bust i rrjepur, i cili e përkujton në qendër të qytetit të Shkodrës, apo nga ky vend ku prehen të gjithë dëshmorët, nga ky vend
i harruar e më shumë se i turpshëm, e që mbi të gjitha tregon jo thjesht se sa pak i respektojmë figurat e tyre, por edhe se sa pak respektojmë historinë, identitetin e mbi të gjitha veten tonë. Nga varrezat e dëshmorëve në Shkodër, Marin Mema.